shëndet e një sakë. Të përshëndes, Arber. Në fakt, sot një ditë e rëndësishme, jo vetëm për ata që përfitojnë nga amnistia penale, e bërë realitet pas 3 vite e gjysmë, afërsisht 4 vite mungesë të amnistisë në Shqipëri, por edhe për vetë familjarët ku i kemi ndjekur në VMC, në të gjitha burgjet, ato janë pozicionuar para dyerve kryesore për t'i pritur. Si pritet kjo nga qasja e një avokati që ka, besoj, një numër të caktuar të atyre që përfitojnë sot? Tjetër, amnistia është, duke qenë se është një akt uman në thelb, është një lajm pozitiv, ashtu si që tha dhe ju, nuk ka pasur një amnisti që pre vitit 2019, ndërkohë që amnistitë duhet të jenë me karakter periodik dhe të herpasershëm, ndërkohë që amnistia fundit ka qenë në vitin 2019. Projekt ligji për amnistinë ka pësuar disa ndryshime të caktuara pozitive, duhet të thënë, pasi fillimisht projekt ligji ishte për një vit dhe më pas u quaj një vit e gjysmë për të dënuarit burra dhe 2 vjet për të dënuarit gra, mund të ishte më gjithë përfshirës, pra për personat të cilët janë dënuar mbi 10 vite burgi mund të përfitonin edhe më shumë, sepse duhet mbahet parasysh parimi i humanitetit, por edhe parimi i riabilitimit të përgjithshëm dhe parimi i parandalimit, që do thotë që qëllimi kryesor i kodit penal nuk është dënimi në vetvete, por është që këta personat kuptojnë që kanë kryer një veprimtari të kundralishme, shoqërisht të rrezikshme, dhe pas një kohe të caktuar të vuajtjes së dënimit, ata duhet të i rikthehen shoqërisë. Në këto kushte është një lajm tepër pozitiv, ashtu siç e thash që në krye të erës, pavarësisht se mund të kishte vend për të rregulluar më mirë pak se sa as pak. Në këto kushte pritet që të dalin rreth 730 persona të dënuar, të cilët përfitojnë plotësisht lirimin nga burgu, ndërkohë që janë rreth 1200 persona të cilët përfitojnë pjesërisht nga amnistia e vitit 2024. Dhe në fakt, nga shifrat që kemi marrë edhe nga drejtori i burgut të Fierit, duke pasur parasysh që ne po transmetojmë nga kjo IEVP, kemi këtu parasysh që disa të burgosur, rreth 311 të tillë, duke përfituar ulje dënimi 1.5 vite për veprat e lehta penale, pritet të dalin brenda këtij viti. Sa e lehtëson kjo edhe mbi kërkesën që kanë burgje të ndryshme, qoftë ai i Fierit ose burgje të tjera në përgjithë Shqipërinë? Pa tjetër që burgu i Fierit, burgu i Shkodrës dhe burgu i Drenovës, janë burgje të cilat kanë një standard të caktuar dhe mbajnë dhe rëndësinë më të madhe, përfshirë dhe burgun e Peqinit, i cili është një burg i sigurisë së lartë. Duhet sa në që mbi popullimin në sistemin e të dënuarve, pra bëjë fjalë për personat të cilët janë me vendim penal të formës së prerë, ka qenë një shqetësim kryesor i ngritur jo vetëm nga avokati popullit dhe nga Komiteti Shqiptar i Helsinkit, por edhe nga Amnesty International. Fatkesish, në Republikën e Shqipërisë vazhdon ende mundësia e vjetër e gjykatave dhe të aplikojnë shumë pak alternativat e dënimit me burgim. Me shpresën me kodin e ri penal që do të ketë plotësisht 9 alternativa të dënimit me burgim dhe me amnistinë e vitit 2024, por edhe me amnistitë të tjera, se jo të vitit 2025 dhe në vijim, do të ullet problematika kryesore e cila është mbi popullimin në sistemin e burgjeve. Por, ajo që është akoma më alarmante, që nuk mund të zgjidhet në përmjet amnistisë, por vetëm në përmjet dyshimit të kodit procedurës penale, por edhe të mentalitetit, është numri i lartë i të paraburgosurve. Fatkesish në Shqipërinë, numri i të paraburgosurve është më i madh se numri i të dënuarve, dhe kjo tregon për gjendjen se sa alarmante është sistemi penitenciar, por jo vetëm sistemi penitenciar, por edhe sistemi i prokurorisë dhe sistemi i gjykatës. Fatkesish masa më e dhënë vazhdon që të jetë aresti në burg dhe duhet të ndryshojë, të paktën të jetë aresti shtëpisë ose edhe garancia pasurore që E përdoret kuptoj. pak ose as pak në gjykata. Arbër, besoj gjatë punës tënde ke pasur mundësi që të komunikosh me persona që vuajnë një dënim të caktuar cili do qoftë ai dhe nga ana tjetër sa i vështirë duket se do të jetë integrimi i tyre pas 3, 5 ose 7 viteve në burg.
Pikërisht kemi disa ndryshime ligjore në ligjin për trajtimin e të dënuarve me burgim, por të cilat kanë ngritur vetëm në letër. Problematika kryesore është që kemi një legjislacion shumë të mirë, sepse marrim copy-paste nga vendet e Bashkimit Evropian, kryesisht Italia, përgjithsisht dhe Franca shumë pak, por e ngelet vetëm në letër, ashtu siç e thashë, sepse puna e të dënuarve me burgim në burgje shqiptare nuk rezulton as pak. Të burgosurit kanë të drejtë që të punojnë dhe të sjellin të ardhurat dhe të mira materiale për shoqërinë dhe për shtëpinë e tyre, për familjen e tyre. Gjë që nuk respektohet, sot të dënuarit me burgim mund të punojnë vetëm në kuzhinën e burgut ose në bibliotekën e burgut dhe kjo quhet punë. Ndërkohë që për të dënuarit me rrezikshmëri të ulët shoqërore, ligji parashikon të drejtën e punësimit, mund të punësojnë në fansoneri, mund të prodhojnë këpucë, pra gjëra me cikël të mbyllur, pra produkte me cikël të mbyllur, por që fatkeqësisht nuk aplikohet. Thënë kjo, integrimi është shumë i vështirë më pas, sepse dihet të paktën psikologjikisht, nuk e di nëse dihet apo jo, por psikologjikisht një person i cili është i dënuar me burgim i ngel ora, le të themi, midis stonizave në momentin që ai arrestohet ose dënohet, pra izolohet nga shoqëria. Kështu që duhet bërë një punë më mirë, jo vetëm mbi bazën e punësimit, por edhe me grupe të caktuara psikologësh, ekspertësh, psikiatrë dhe gjithçka tjetër. Dhe ne do të jemi këtu nga Burgu i Fierit për të kuptuar live nga personazhet tanë, ata që do të lirohen sot, për të kuptuar se si do të jetë integrimi i tyre në shoqëri pas daljes nga dera kryesore e kësaj IEVP-ja. Të falenderoj shumë Arbër Hoxha që ishte në Tiranë live. Faleminderit.